Mirëmbrëma, një grup studiuesish europian të cilët bëjnë pjesë të një iniciative për të eksploruar ishujt e vegjël dhe të panjohur të Mesdheut kanë ndaluar për disa ditë edhe në ishullin shqiptar të Sazanit. Natyrisht, këta shkencëtar nuk kanë qenë atje vetëm për të zbuluar florën dhe faunën e këtij ishulli të panjohur, por sidomos për të zbuluar dhe për të eksploruar edhe të shkuarën e tij historike, të shkuarën e një qyteti i cili, ashtu sikurse dihet, ka qenë një qytet i plot i banuar gjatë kohës së periudhës së komunizmit në Shqipëri. Në qëndrimin e tyre 6 ditor në ishullin e Sazanit, ata kanë arritur të zbulojnë shumë nga reliket e jetës së dikurshme në këtë ishull ushtarak. Ata kanë marrë gjithashtu edhe dëshmi të njerëzve që kanë jetuar aty, pra që kanë jetuar në ishull si fëmijë gjatë viteve 50. Në këtë mënyrë ata kanë ngritur një panoramë të plot të jetës që bëhej në Sazanin e viteve të komunizmit. Natyrisht, këta studiues europian janë shoqëruar edhe nga një grup televiziv dokumentaristësh francez, të cilët na japin një pamje të plot të Sazanit dje edhe sot. Këtë rrëfim të dokumentaristëve francez ne do ta shoqërojmë natyrisht edhe me rrëfime të banorëve të ishullit të Sazanit që ata kanë dhënë dhe ata kanë rrëfyer për zonë ndaluar në periudhën kur ata jetonin në ishullin komunist, në ishullin e Sazanit. Por fillimisht le të ndjekim dokumentarin francez Ishulli i ndaluar. Le ta shohim. Dernière mission des experts de l'initiative des Petites Îles de Méditerranée, cette fois conduite par Céline Damry. Les scientifiques vont faire la découverte d'une île interdite au public depuis plusieurs dizaines d'années. Au loin, voici la petite île de Sazane, qui fut une base militaire imprenable à quelques kilomètres seulement des côtes de l'Italie. Les scientifiques doivent dresser un inventaire de son patrimoine naturel. Mais ils ne peuvent ignorer que depuis toujours, Sazane n'est pas une île comme les autres. Ce que j'ai pu lire, c'est déjà dès l'Antiquité, il y avait une présence humaine sur l'île parce qu'il y avait des pirates en fait, qui s'étaient installés sur l'île et qui contrôlaient du coup les navires marchands qui passaient par ici pour aller rejoindre le golfe de Venise. Donc en fait, elle se situe vraiment au carrefour entre l'Onienne et l'Adriatique et donc du coup, c'était vraiment une position idéale, une position stratégique, que ce soit d'un point de vue commercial et d'un point de vue militaire également. Sazane est aujourd'hui presque déserte. Mais aux abords de l'île apparaissent les fantômes de la guerre froide. 20 ans après l'effondrement de l'Albanie communiste, il n'y a plus ici que quelques militaires, albanais et italiens, qui répriment les trafics entre les deux pays. Ils se sont installés dans ce groupe de préfabriqués, dans le port de l'île. C'est un endroit où on ne trouve rien, donc il y a tout à amener, que ce soit le matériel, la nourriture, l'eau, les experts, tout. L'autorisation d'accès à l'île de Sazane a été exceptionnellement délivrée à cette équipe de 8 scientifiques. So the planning for today, there is a boat which is going to make a circle around the island. I don't know who are interested. Parmi eux, il y a un Croate, plusieurs Albanais et bien sûr des Français. A first group, and after a second group, we say 5:30. L'île fait à peu près une surface de 600 hectares en fait, mais c'est vrai que la plupart des experts ont l'impression qu'elle est beaucoup plus grande parce que c'est vrai qu'elle est très vallonnée, donc 330 mètres d'altitude c'est assez important et donc il y a quand même pas mal de marches à faire pour aller d'un point à l'autre de l'île. Réunion terminée, les scientifiques se mettent aussitôt au travail. Tandis que les ornithologues partent vers les hauteurs, les herpétologues et les biologistes marins prennent le chemin de la côte. Pourtant ici à Sazane, les scientifiques ne vont pas étudier uniquement le patrimoine naturel de l'île. Céline Damry va découvrir les innombrables vestiges de son passé militaire. Les vestiges de l'époque communiste, quand l'Albanie vivait dans la hantise d'une invasion. Sur le port, les anciens postes d'observation. Et sur les hauteurs, un fantastique système de défense, en grande partie souterrain.
Des bunkers par centaines, autrefois truffés d'armement. Les nombreux immeubles qui accueillaient les militaires et leurs familles. Et au détour de la route principale qui permet d'accéder au sommet de l'île, l'une des deux écoles de Sazan. Avant la mission, Céline s'est beaucoup documentée. Mais ce qu'elle voit ici est au-delà de ce qu'elle imaginait. C'est dommage quand même de laisser se délabrer le bâti alors que ça pourrait être récupéré, que ça pourrait être réutilisé, on pourrait très bien le retaper. Ce bâtiment-là, par exemple, l'école, elle tient encore debout. Mais en même temps, ça donne quand même une grosse identité à l'île, le fait d'avoir tout ce bâti mêlé dans les arbres, un petit peu caché. Donc ça confère encore une sensation de mystère à cette île. Puis vraiment voir les traces de l'ancienne occupation. Oui, c'est ça, renforce vraiment cette idée de mystère et la légende qu'il peut y avoir autour de l'occupation de cette île. Comment mettre en valeur ce qui, à première vue, paraît irrécupérable? C'est un sujet de réflexion pour Céline, qui doit imaginer à quoi pourrait ressembler l'avenir de cette île. Ces ruines sont aujourd'hui un poids. Demain, elles pourraient cependant être un atout. Elle nous raconte en effet l'histoire fascinante d'un pays qui vécut pendant 40 ans en quasi-autarcie. Donc là, on voit que ça part complètement en ruine parce que les constructions ont probablement été réalisées avec de l'eau de mer, donc ce qui fait que ça s'effrite. Mais après, quand on voit l'intérieur, on se rend compte qu'il n'y a plus du tout de mobilier. Donc les gens, au moment où ils ont dû partir de l'île dans les années 80, ont dû tout ramener avec eux. Donc on trouve quelques radiateurs rouillés, on trouve quelques structures de matelas qui restent dans des coins, mais on voit qu'ils ont même été jusqu'à arracher les éviers du mur. C'est assez incroyable de voir tous ces bâtiments aussi vides. C'est vraiment une sensation qui est étrange, une sensation complète d'abandon. On a l'impression que vraiment ces gens-là étaient tellement pauvres qu'ils ont profité de ce nouveau départ pour tout récupérer et aller reconstruire leur vie de zéro sur le continent. Gérer un territoire, c'est pas uniquement préserver la petite bébête ou la petite plante, mais c'est aussi prendre en compte tout l'héritage historique et culturel, donc ces bâtiments qui sont là, l'école, le fait qu'il y ait eu une présence humaine sur cette île. On pourrait très bien envisager d'accueillir un public sur le site, donc par petits groupes, peut-être dans un premier temps, et ce qui permettrait d'enrichir les connaissances de ces personnes sur l'histoire du site et de ce fait de transmettre le patrimoine historique et culturel auprès du plus grand nombre. L'Albanie ayant été pendant des décennies isolée du reste du monde, on ignore beaucoup de choses sur Sazan. Les scientifiques vont donc de surprise en surprise. C'est Philippe Théoux, expert en chiroptère, qui le premier, en cherchant des chauves-souris, a pénétré dans cette succession de grands tunnels creusés dans la montagne. Ici, on voit surtout beaucoup de remblais qui datent de la fin de l'époque communiste ou même après l'époque communiste, donc vers les années 90. On peut imaginer qu'effectivement le sol était bien plus bas qu'aujourd'hui. Et que l'eau rentrait à l'intérieur, donc. C'est effectivement une possibilité. Donc ici, on a un petit tunnel qui permet de faire la connexion avec le premier bunker, ou celui de gauche. Et notamment sur celui qui est à notre droite, il y a encore une présence d'eau et un sol beaucoup plus profond. Donc ça peut étayer l'hypothèse d'une base de sous-marin. L'armée albanaise ne possédait sans doute pas elle-même de sous-marins. On peut supposer qu'il s'agissait de bâtiments soviétiques qui étaient donc, à partir de cette base, en position de bloquer la route de l'Adriatique. C'est très impressionnant, hein, cet endroit. Ah, il y a le côté aquatique qui rajoute un peu effectivement à l'atmosphère. On peut très facilement imaginer des quais, les quais qui ont été détruits. Profondeur, encore une fois, qui est importante, donc intéressante pour un sous-marin. Il faut laisser un peu de mystère à l'île aussi.
Pendant 5 jours, les scientifiques enquêtent sur Sazane. Et pour mieux comprendre l'histoire de l'île, ils ont la chance d'avoir Lefter parmi eux. Biologiste marin reconnu, il a grandi sur cette île dans les années 50, à l'époque où Albanais et Soviétiques y vivaient ensemble. Vous pouvez voir ici des terres cultivées. Aujourd'hui, elles sont abandonnées. Mais nous avions des légumes et plusieurs variétés de fruits. Pendant 2 ans, Lefter a été scolarisé à l'école secondaire dans ce petit bâtiment. Combien de professeurs? 3 ou 4. Pour 2 classes. On n'imagine pas. On a du mal à imaginer qu'il puisse y avoir eu des enfants, tout ça. Par contre, ce que j'imagine tout à fait, c'est les élèves qui commencent à être un peu fatigués là et qui ont envie de rêver un petit peu. Ils ont une vue extraordinaire, tout de même sur le lagon, sur la couleur de l'eau. C'est un endroit où je vois tout à fait que tu puisses te laisser un peu aller quand tu n'avais pas envie d'être trop concentré. Est-ce que c'était une prison ici, quelque part? Pour les personnes adultes, C'était comme une prison. like a prison. Mais pour nous, But for les us, enfants, as children, pas du tout. no. Lefter habitait juste en face de la maison de la culture. Ici encore, c'est comme si le temps s'était brusquement arrêté. Et que les soviétiques, qui ont quitté l'Albanie en 1961, avaient laissé leur empreinte sur l'île de Sazane. C'est intéressant de trouver toutes ces bouteilles ici. Les Russes buvaient beaucoup de vodka. Je me souviens plus de la marque. Mais en tout cas, ça veut dire que c'est une tradition sur l'île. L'île est interdite aux non-militaires. Lefter n'est donc pas revenu ici depuis son enfance. Dans mon souvenir, c'était beaucoup plus grand. Oui, vous étiez enfant. Mais il se souvient encore de cet endroit où se retrouvaient tous les soirs Russes et Albanais. Oh yes. And here, Banat. Le comptoir. Ça laisse songer. Là, tu les vois, là, tu imagines les gens danser, là, tu les vois, là. Imagine encore le bar, les gens attablés, tu vois, toutes les lumières positionnées un peu partout. Puis c'était vraiment certaines seul. formes d'organisation, tu vois. On dansait la valse dans la grande salle de la Maison de la Culture de Sazane, qui accueille aujourd'hui une toute nouvelle population. Une superbe jument et 2 ânes inséparables qui vivent en totale liberté sur l'île. Après la guerre froide, l'île de Sazane a donc un avenir. Et l'équipe des petites îles de Méditerranée va contribuer à écrire une nouvelle page de son existence. Une base d'observation scientifique pourrait bientôt y être installée. Avant, pourquoi pas, une ouverture progressive au public. Ky pra ishte dokumentari francez për ishullin e ndaluar të Sazanit, por ashtu sikurse e anoncuam edhe në fillim, edhe kamera e zonë ndaluar ka qenë në ishullin e Sazanit, ka folur me ish banor të këtij ishulli dhe ne po japim një pjesë të dëshmive të tyre për të rrëfyer më mirë apo për të plotësuar më mirë nga historinë nga ata njerëz që e kanë jetuar ditë për ditë atë. Le të shohim pra versionin e zonës ndaluar për ishullin e Sazanit. Një anije e marinës luftarake që kryen itinerarin e zakonshëm Flor Sazan po ndërmerr një udhëtim të veçantë. Në bordin e saj gjenden rreth 20 ish ushtarak të vjetër që kanë jetuar të gjithë për mbi një dekadë në të vetmin ishull të Shqipërisë.
Pothuaj se askush nuk ishte kthyer më kurrë në atë vend ku një kohë tjetër i pati detyruar të punonin, të jetonin, të rrisnin fëmijët e tyre, madje dhe të mundoheshin të argëtoheshin. Që një kohë që e parë nga sot, shumë gjëra i bën të duken absurde. Dhe këta ushtarak në pension i bën të ngjajnë sikur janë zgjuar nga ndonjë ëndër. Për të rikthyer në ëndrrën e tyre, kamera e zonës ndaluar i ka ndjekur përgjatë udhëtimit nostalgjik në ishull. Për të kuptuar se si jetohej në këtë tokë tabu. Se si jetohej në një nga ato qytete të shpikura nga hiqi që vetëm komunizmi arriti t'i ndërtonte. Dikur, ishulli ishte i populluar vetëm nga piratët. Legjenda tregon se në këtë shpellë, në kujnë të Karaburunit, fshehej tmerri i vjetër i detrave, Haxhi Aliu. A i ndante trofete grabitura përgjatë Adriatikut pikërisht këtu në ishull, ku sot thuhet se janë të fshehura edhe eshtrat e tij. Mbi to, qindra vite më pas, filloi të ngrihej qyteti i Sazanit. Në këtë qytet ka jetuar për 17 vjet edhe familja e Sokrat e Lumturi Kapos, bashkë me 3 fëmijët e tyre. Ata rikthehen sot pas më shumë se 2 dekadash. Kanë marrë me vete edhe mbesën e tyre Sara, për t'i treguar se ku kanë jetuar gjyshrit dhe ëma e saj. Kemi ardhur në vitin 1972, shtator të vitit 1972. Për herë të parë, si mundësit dhe apësit e ati shteti në kanë strehuar në ato shtëpi, shiko? Shtëpia me qati të kuqe. Atje kemi ndonjur 12 vjetë. Me i fjalë, mami, Tezja, Dajua, lidhe me atë. Pastaj jemi transferuar dhe kemi vajtur lartë të palatet që bëjshin dikur. Palati i dytë, kati i tretë kemi qenë ne. Atje kaluam një pjesë të mirë të jetës. Vetë Sokrati ka shërbyer në marinë, kurse e shoqja, sipas një rregulli të vendosur që i detyronte gratë të merreshin patjetër me diçka, punonte diku aty, në magazinat pranë portit. Ndërsa jeta e bashkëshortit të saj qëllonte të ishte shpesh edhe e trazuar. Pastaj vetë pozicioni se ne na kërkoni, këtu ka qenë regjimenti 4 Silurus. Ishim reparti gatishmërisë së përhershme dhe kishim një sinjal o siren ose çang, që i thoshim ne në atë kohë, dhe me njëherë për 5 minuta duhet të vije të zije posin luftarak dhe bëshje gati për të dalë në det. Sokrati dhe lumturia, megjithatë janë të bindur se në ishull kanë jetuar mirë. Qoftë për kushtet që kishin, qoftë për ato vlera që krijohen në miqësi mes njerëzve të detit. Ndaj çdo kujtim që rikthen atë kohë, është i vlefshëm. Do fotografoj shtëpinë ku kam jetuar këtu. E kam nostalgji për Sazanin. Por mbesa e vogël e çiftit Kapo pak ka dëgjuar për historinë e këtij ishulli që jo shumë kush e njeh. Për herë të parë në nëntor të vitit 1914, në Sazan u vendos një skuadër marinsash italian. Kjo copë tokë, rreth 6 km2, kishte njohur më parë zotërimin e venedikasve, turqve, anglezve dhe grekve, por askush prej tyre nuk arriti të lindte gjurmë në të. Italianët do të vepronin ndryshe. Megjithse lufta e Vlorës në verën e vitit 1920 dhe gunat mbi telat të pasuesve të Selam Musait i përzun nga brigjet shqiptare, ishulli do të mbetej nën zotërimin e tyre. Për pak kohë aty do të mbaheshin robërit shqiptar të betejave dhe më pas do të vazhdonte të qëndronte ushtria italiane.
ëndrës për Sazanin nuk I shpëtoi as Mussolini. Njeriu që duket duke marshuar në malin e Gramozit, urdhëroi ndërthimin në mesin e viteve 20 të një moli të madh, aty ku gjendet edhe sot. Por Duqja, që kishte projekte të tjera për Shqipërinë, nuk e pëlqeu portin e arkitektit Giovanni Libralato dhe kur I pa fotografitë e realizuara te moli, urdhëroi ekzekutimin e tij me vdekje. Sot në bregun perëndimor të ishullit, ekziston një vilë që thuhet se ishte ndërtuar enkas për të. Për të qëndruar gjatë ditëve që Shqipëria do të ishte nën kurorën e Viktor Emanuelit. Kjo ditë erdhi. Turmës që broëriste në Piazza Venezia nga balkoni I famshëm I pallatit me të njëjtin emër, Mussolini do t'i shpallte vendimin e Këshillit të Lartë Fashist për formalizimin e pushtimit të Shqipërisë. Me pushtimin italian të vitit 1939, në ishull do të dukeshin filizat e para të qytetërimit. Asaj kohe I përkasin ndërtimet e para, si komanda impozante, shtëpitë e banimit, apo tunelet që përshkojnë zemrën e një malit 331 metra të lartë. Në një nga godinat e ndërtuara nga italianët, u vendos fillimisht në ishull në lagjen e marinarëve familja e Sokrat Kapos, që ai po shkon të rishikoj pas shumë vitesh. Hajde që ka zë rruga fare. Hec. Nuk kalonin makinat, nuk është. Hec. Hazëm, avash. Dhe kjo ishte lagja më e popullua, lagja marinës. Hec më zëmër do shikon shtëpinë e asaja. Mbas 17 vjetësh do thehemi në shtëpinë e braktisur. Po kështu do ta quaj? Hecë zëmër, po se po lepuj tash këtu, pa atje s'kishte atëra. Tani është ba, pa ato strehoj në vërtira. Kishte lepuj atëra. Por që në hapat e para, ata fillojnë të dallojnë se asgjë nuk është më si më parë. Megjithatë, askush nuk mund t'u ndërpres më udhëtimin. O nam, kaloj do ta tjeti. Kaloj anëna. Ku po ka terra nga gjitha anë? E kam uluar. Sa? Ku të zotat? Ja. Ja, qasia. Dhoma? Dhoma dhe boja e shtëpisë. Akoma. Miromina, sa rënë bashkë? Brënda si që kemi jetuar. Në dhoma që flini. Dhoma I gjumi? Po. Tu. Aty ishte guzhina. Guzhina që gatuar dhe flinte mami jot, Tezja dhe Dajua. Dhe kjo ishte banjua e vogël ose aneksi. Ne e kishim modifikuar, dhe kishim bërë banjo se s'kishim këtu ashtu. To ka qenë me tavan. Pas 23 vjetëve, njështë kthehemi këtej, nuk e di si më duket, si pas kam jetuar, them këtu. Është shumë e vështirë që them se si e gjëj. Nuk e di. Gjallë keqardhje? Më ngjallë keqardhje që është kështu. Këto. Shumë fare. Por keqardhja I lë vend shpesh edhe kujtimeve. Ndaj lumturia fillon të verë në punë aparatin, për të fiksuar atë që ka mbetur, shtëpitë e braktisura dhe lapidarin që shënon datën e çlirimit të ishullit më 22 tetor 1944 nga partizanët. Një ish pedagog I shkollës së Marinës e kujton kështu këtë ngjarje. Unë mbaj mend që një nga ata partizan që tregoj, ishin që 2 partizan morën një vark pedruri dhe u nisën drejtim Sazanit, aq ishin mundësit. Më bëri përshtypje historia që tregonin, kur kanë ardhur në Sazan, nuk gjetën njëri lidhur nga atë varkën, edhe kërkonin për Sazan se ku mund të kishte njerëz. Mirë po kishte ndodhur që disa italianë ishin mshyer, edhe
Ndofta, kur kaluan partizanët te, ata morën varkën dhe u larguan. Për një kohë shumë të gjatë, mbaj mend me sa të na tregone, një javë të tërë Sezani, nga Sezani nuk ishte asnjë lajm. Pastaj dërguan nga Vlora, edhe Sezani u shpall i çliruar. Pushteti i ri natyrisht do t'i merrte në dorë fatet e ishullit. Ai do t'i dërgonte aty detarët e tij të parë. Sejit Jonuzi sapo kishte mbaruar studimet jashtë për detari kur mbërriti në Sazan. Në shtator të 52-shit jam kthyer në Shqipëri dhe më emëruan si komandant të një anije prej Druri. Atëherë Marina shqiptare nuk ishte anije metalike ku diun, të shpejta një anije nga Darshme Druri dhe në dhjetor, në tetor u emëruan atë anije si komandant, në dhjetor na ngarkuan me shërbim të vinim këtu në ish në Sasand dhe kemi qenuar pikërisht e ky moli këtu. Këtu, me thënë drejtë, ishte një shkretëtirë e madhe. Drita elektrike s'kishte. Ndërtesa për të qenë nuk ishte, se dhe një 2-3 ndërtesa që kishte lënë italian këtu ishin pikonin dhe nuk mund të qëndrojnë to. Megjithatë, ne u munduam të adoptonim që të paktën të gatuan, të përdorim si punë kuzhinë, si punë menzë ku diu që hanin bukë. Lulëzimi i vërtet i ishullit do të fillonte në kohën e miqësisë shqiptaro-sovjetike. Nga shpella e piratit të famshëm Haxhi Aliut, tani do të dilnin në ndecet ruse. Duke vendosur në Pashaliman bazën kryesore të Traktatit të Varshavës, Kregjiri i Vlorës e së bashku me të edhe Sazani fitoni një peshë të paparë në mesdhe. Topat kundër ajror gjendeshin në majën më të lartë të ishullit. Katër silurusët dhe 8 nëndecet shqiptaro-ruse përbënin një kërcënim real për brigjet përballë. Si rrjedhime dhe ishulli filloi të zmadhohet. Ndoshta si pasojë e luftës së ftohtë, domeni i vjetër i venecianëve dhe turqëve do të fillonte dal nga dal të shndërrohej në qytet.